Parashikimi për ulje të temperaturave ka vënë në lëvizje Bashkinë e Lezhës. Përqendrimi kryesor është për të mbajtur të kalueshme rrugën e spitalit. Zjarfiksi dhe drejtoria shërbimeve nisën hedhjen e kripes në rrugë, ndërsa bëhet e ditur se ajo do të qëndrojë hapur me çdo kusht në mënyrë që të mos ketë asnjë problem për urgjensat shëndetësore. Kreu i emergjencave civile në Bashkinë e Lezhës Tonin Uldedaj ka thënë se pavarësisht situatës normale, grupe të shumta pune vazhdojnë të jenë në terren për të monitoruar gjendjen dhe për të ndërhyrë në përballimin e situatës. Të gjithë stafi i Bashkisë Lezhë, duke filluar ke shërbimet, emergjencat civile gjithë janë prezent në rrugën kryesore, siç është kryesore e them është rruga e spitalit, e cila duhet të jetë e hapur 24 orë, edhe për këtë kemi marrë masa siç e patë edhe ju, po shpërndajmë kryp, zjarfikset janë nga dishmëri, policia bashkiake është nga dishmëri, por duhet të them këtë që ne duke qenë se të gjitha shërbimet sinoptike kanë dhënë me kohë alarmin për keqësimin e situatës, ne kemi marrë masa paraprake dhe siç e keni pa edhe ju në Bashkinë e Lezhës nuk kemi pas probleme fal asaj që edhe i kemi parapri. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk do të jemi nga dishmëri 24 orë, të gjithë është një porosi e veçantë e kryetarit të bashkisë dhe ne jemi 24 orë në shërbim për çdo lloj problemi, për çdo lloj emergjence që kudo që të jepet në territorin e Bashkisë Lezhës. Moti i keq dhe mërëshje dëbore nuk ka krijuar probleme në Bashkinë e Lezhës, e cila i ka paraprirë situatës, ndërsa bëhet e ditur se vëmendja nga ana bashkisë është për të garantuar lëvizjen normale të qytetarëve.